Vizitorët nuk mungojnë në ditët me diell, në Shëngjin numri tyre ka ardhur në rritje. Për këtë arsye, krijimi i kushteve në zonën bregdetare ka sjell domosdoshmërinë e ndërhyrjeve. Administratori i Shëngjinit, Gjok Deda, thotë se ky është vetëm fillimi, me pas do të ketë ndërhyrje të tjera. Rona pushtoi i pjesë të mirë të lulishtës edhe të shëtitores. Nisëm nga kjo gjenje, kërkuam nga bashkia mjete edhe forca punojse që të ndërhyjm në mënyrë që të eliminohet kjo efekt, masi koha pa favorizon edhe njerëzit dalin që është tashin shëtitore, shëtisin, është një ambient shumë i bukur, cilin duhet të pastrojmë edhe të sillim parametra që kërkohen sot. Në bashkinë e Lezhës, bregdeti nuk shihet vetëm si turizëm veror. Drejtori i turizmit në këtë bashki, Ardian Laçi, është i bindur se zgjedhja e Shëngjinit edhe gjatësinë së pranverës do të jetë e madhe. Bregdeti i Shëngjinit nuk është vetëm 2-3 muaj sezon, bregdeti i Shëngjinit është 12 mujor. Në përshtatje kjo me 300 ditët me diell që ka kjo zonë, të cilat mundsojnë edhe vizita ditore, familjare, të organizuara e tjerë, dhe ne si bashki po bëjmë të gjitha përpjekjet që këto resurse që ka Lezhën e përgjithësi dhe Shëngjinin e veçanti të kenë promovimin që meritojnë, të shkojnë në çdo familje shqiptare, pse jo dhe jashtë kufive shqiptare, dhe në çdo fundjavë këtu kemi pushues, kemi vizitor. Bashkia e Lezhës kërkon një përfshirje më të madhe të gjithë aktorëve në përmirësimin e kushteve, kryesisht në bregdet që ka dhe përqendrim më të madh të vizitorëve, turistëve.